Si ta bësh gruan tënde të lumtur? Ndihma në punët shtëpiake. Të bësh atë që si individ mundesh, posaçërisht nëse ajo është e lodhur ose e sëmur. Më e rëndësishme është të bërit me dije se e vlerëson dhe e çmon punën e saj të vështirë. Konsultohu me të, posaçërisht në gjërat familjare. Të bërit që ajo të ndjehet që mendimi i saj është i rëndësishëm për ty. Studimi me kujdesi mendimit të saj. Të qenit i gatshëm për të ndëruar mendimin tënd me të sajin, nëse mendimi i saj është më i mirë. Falenderoja atë për ndihmën në dhënien e mendimeve. Të vizituarit të tjerët. Zgjedhje njerëzve të mirë, të ngritur për të ndërtuar marrëdhënie. Ka shumë shpërblim të madh të vizitosh të afërmit dhe njerëzit e devotshëm. Nuk duhet kaluar kohën kot gjatë vizitës. Pasja kujdes për të paraqitur sjellje islame gjatë vizitave. Mos e detyro të vizitoj ata të cilët nuk ndjehet rehat.